Largë duart nga zgjedhjet. Largë duart nga jeta intime e qytetarëve shqiptar. Është prekur ai, kur i kanë dalë fotografitë që ka bërë vetë dhe i ka regjistruar vetë. Edhe i kemi dalë në krah, unë i pari kam dalë në krah apo jo. E po, tani patronazhistët të vënë aty se kë ka dashur ky prokuror, ky gjyqtar, e ky politikan, e ky deputet, e t'i fusim edhe qimkat pastaj përmes kësaj asaj e t'i mbajmë presion, sikur nuk shkon, apo jo. Do ketë fakte, se si merren peng bizneset në Shqipëri, se si merren peng njerëz drejtësi, se si merren peng edhe njerëz caktuar të opozitës, për të bërë gjasë me opozitë. Të gjitha, po Shqipëria nuk ka më peng mare për Shqipërinë. Në 25 prill, atje, marshimi 2 marsit në 25 prill, Shqipëria shqiptarve, ka mbaruar kjo histori. Dhe çdo ditë do kemi ngjarje dhe do të ftoj edhe trupin diplomatik shumë shpejt për ta njohur me disa fakte tepër skandaloze.